funksionuar, pikërisht sa po ka nisur, ka startuar këtë festival, si do t'jetë për 15 me radhë, ashtu si që kemi dhe informacionin dhe pak më parë, është një festival që zhvillohet në Memalia i për herë të parë, do të kemi 2 natë, 16 dhe 17 sot dhe nesër, rreth 24 grupe konkurruese nga trevat e jugut, por dhe nga trevat e veriut, do të kemi pjesëmarrës të shumë, të cilët performoni në zhanërin e tyre, kryesisht do të dominoj kënga lave, me grupe nga gjithë shtatrat dhe qytetet të tjera të Shqipërisë. Jam pozicionuar ashtu së bashku me drejtuesin artistik të këtij festivali, zotin Viktor Aliu, i cili mund sot dy fjalë rreth këtij organizimi kaq gjigant dhe kaq të bukur që ka organizuar kryesisht Bashkia e Memalijës me mbështetjen edhe të Ministrisë të Kulturës ashtu siç e tha edhe ju pak më parë. Fjala për zotin Aliu. Atëherë fillimisht unë dua që t'ju falenderoj juve që në televizion që keni ardhur ta ndihni nga afër këtë aktivitet. Festivali i Evona e Vjosës është një nga evenimentet më të rëndësishme kulturore artistike që zhvillohet për herë të parë këtu në qytetin e Memalijës. Dhe kjo është me pjesëmarrjen e 24 grupeve të cilët kanë ardhur kryesisht nga trevat e jugut të Shqipërisë, nga trevat e Malësisë veriut, por edhe nga trojet shqiptare. Këtu, në këtë festival dhe në këtë skenë kaq të bukur që e shohin qytetarët e Memalijës për herë të parë, do të shpalosin krijimtaritë e tyre artistike, burimet e reja folklorike, gjithëto grupe pjesëmarrëse, të cilët do të jenë garus duke patur një juri profesioniste, e cila ka një eksperiencë të madhe në fushën e gjykimeve të juris, jo vetëm në këtë festival, por edhe në festivale të tjera. Unë, të them të drejtën, jam shumë i kënaqur me këtë evenimend, mbasi ne e thash dhe më përpara që e zhvillojmë për herë të parë. Kjo është me iniciativën e Shoqatës Kulturore Andestare Dafil Buzi, me mbështetjen kryesore të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, si dhe me partner kryesor Bashkinë Memalijës. Zoti Aliu, nëse më lejon, mund të t'ju bëj një pyetje. Sa kohë është dashur për të organizuar të gjithë këtë skenë sot që duket në formën e një amfiteatri të madh? Të themi të drejtën, na është dashur goxha kohë për kushtim, punë, sakrificë, lodhje. Por, falë këti përkushtimi, të cilin neve kishim kohë që e kishim menduar këtë projekt, unë them se ja arritëm me sukses për deri sa sot po shpalosen vlerat e gjithë kësaj pune që neve kemi bërë deri tani. E në fakt, më falë, po? Në fakt, dua të falenderoj edhe ata që ishin mbështetës kryesor në këta aktivitet, të gjithë donatorët, biznesmenë, miq, shok, kontributor, të cilët u treguan të gatshëm për të na ndihmuar në realizimin e këtij aktiviteti kaq. Atëherë unë dua të shpjegoj edhe diçka tjetër, këtu nuk zhvillohet vetëm një festival, ne shikojmë që në krahun tonë të djathtë kemi ekspozitë me foto të vjetra apo jo të qytetit Memalijës dhe fshatrave përreth ndër vite. Çfarë keni dashur të tregoni me këtë zotëri? Po, juve keni shumë të drejtë sepse në fakt ky aktivitet që zhvillohet këtë herë është në kuadrin e javës memalijore, Memalijës në përreth, e cila është bërë traditë, jo. Por në përmjet këtyre ekspozitave, jo të ekspozit kryesisht të të njërës, ne duam që gjithë ata që kanë ardhur këtu sot, të njithen edhe me veprimtarin e saj minere, e cila ka qenë më përpara, ka qenë do më dhenë një nga vatrat kryesore të punëtorisë këtu në Memalijës. E ndërkohë që ne ju përgëzojmë, ne si staf edhe gjithë televizionin News 24, nëse më lejoni, unë kam një mysafir këtu nga Medvegja, grupi folklorik Shpëtimi, i cili dëshiron që të thotë dy fjalë në valët e kanalit të televizionin News 24, e të rast afrohet afër nesh, për të thënë fjalën e tij rreth asaj çfarë ka për të thënë në këtë festival, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Po çka mund të thotë për këtë festival?
diçka më vështore që përjetoj, edhe pse kam qenë shumë festivale tjera. Por këta njerëz, unë kam kaluar kësaj rrugë, nuk kam pas asë takoj këta njerëz. Êshtë e repar që vini këtu? E repar që vini këtu, edhe për këto 5-6 orë që jam, unë u knaqa me mrekullin, me kulturën e këtyre njerëzve, edhe me punën që po e bëjnë pa lodhur edhe pa pritesh. Edhe ne ju falenderojmë që jeni këtu pjesë dhe urojmë që të kaloni bukur edhe suksese në konkurimin tuaj. Mostraj me çfarë mund konkuroj unë nga me zvegja, por se ato i ka Shqipëria këtu. Simbolika, edhe i falenderoj këta vëllezër që u karon tërmend për medvegjen, sepse në vendin e kemi Shqipëri, jo, atëlej, ku jemi për momentin, po besoj që Zoti Madhi ka fundore, do të nëndimoj. Por edhe njëherë, po në vizoj nga shpirti, posh një mrekullit në njërëzve për këtë kohë që kështë isha këtu. Falenderit. Do t'i ruaj t'i beko. Falenderit. Një përshëndetje vjen edhe nga kryetari i bashkisë me Malia, i do t'i Arben Malaj, i cili nga ka mirë pritur në si staff të News 24, por në pamundësi se që sa po nisi kjo aktivitet, kjo festival edhe e që këtë hapë të fjallë. Mirë, Anila, të falenderoj shumë për të gjitha atmosferën që na përcollet drejt për drejt nga Mimalia në këtë aktivitet kaq interesant të zhvilluar për të dytin vit radhazi. Falenderoj ty dhe gjithashtu dhe zotërinë organizatorë të festës, gjithashtu dhe zotërinë nga Medvegja për të gjitha emocionet që ndau në këtë aktivitet. Të falenderoj shumë dhe të përshëndes. Pjesmarja e artistëve nga Delfina. Mirë, shkëputemi këtu për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas në edicionin informativ.